Të gjithë dim se natyra mund të jetë plot me surpriza. Ndonjëherë mund të krijoj diçka të bukur dhe herë të tjera e shkatron në mënyrë të pamëshirshme. Sot do të shikojmë disa nga momentet më të ralla në natyrë, kështu që le të fillojmë. Një rrufe godivi një nga tehet e turbinës së erës. Brenda pak minutash, turbina mori flak dhe shpejt u shemb në copa. Është e mahnitshme se çfar mund të bëjë një goditje vetme rrufeje. Në Guatemala, turistët nxorron kamerat e tyre në kohën e duhur. Shikoni pasojat e përmbytjeve në Montana, shikoni sa lehtë uji i vrullshëm fshin si përfaqen e rrugës, madje edhe pemët qëndrojnë aty pranë. Rreshtjet e dendura goditën një nga qytetet në Turqi, ndërsa në qendër të qytetit u pan vetëm pellgje të mëdha. Në periferi, përrenjtë vërshuan nga brigjet. Ju mund të shihni vetë pasojat. Jo, matë. Matej! Mund të kuptoni që erërat janë serioze, kur mund të shtyn lehtësisht një makinë. Shoferi këtij Hummeri ushtarak i ndihmoi njerëzit fal automjetit që ishte shumë i fortë. Ndërsa përgatisnin pistat për hapje, punëtorët e rezortit të skive u befasuan nga një ortek i madh. Njerëzit në një qytet të vogël indian kapën një rëshqitje dheu në video. Për fatë mirë, askush nuk ishte në rrugë në atë kohë. Në katërnak, hop në atë në zara. Gjedeki. Në pamje të parë mund të duket si është një fenomen i zakonshëm i motit, red cumulus janë mjaft të zakonshme, por ka diçka kaq të veçantë në të parit ato. Thank you.
kontrolluan parashikimin e motit për stuhin e afërt me breshër, ata me siguri nuk e kishin parashikuar të ishte aq e fortë. Shikoni se si një përmbytje masive në një provincë indiane fshiu plotësisht një urë të madhe guri. Ata filmuan tornadon duke menduar se ndoshta nuk do të shkonte në rrugën e tyre, por më pas ata pan nga afër vorbullën e fuqishme. Ky djalosh filmoi jo vetëm çarjen e një dige, por edhe rrymën e fuqishme të ujit që fshin makinën e tij dhe më pas shtëpinë e mikut të tij. Po bola e makinën. Shikoni përmbytjen e shkaktuar nga shirat e dendura në male. San Sebastian është i famshëm për baticat e tij të forta, kështu që njerëzit vinë qëllimisht për të parë valët e mëdha dhe për të qetësuar për pak. Luang është një ishull i vogël në Indonezi që mbulon vetëm rreth 20 kilometra katror. Pjesa më e madhe e hapësirës së tij është zënë nga një vulkan, i cili kohët e fundit vendosi të kujtojë të gjithëve ekzistencën e tij. Pasi banorët morën alarme për shpërthimin, ata u evakuan me një herë drejt ishujve fqinj. Pra, kur zgjidhni se ku doni të jetoni, është mirë të mbani mend, një vulkan i fjetur mund të zgjohet një ditë. Jam 8.30 kembali menyemburkan asap Vulkanet e baltas mund të mos duken aq kërcënuese sa vulkanet tipike,
Por mos u mashtroni. Lëvizja e baltës mund të përshkallëzohet në një shpërthim të plot dhe vet balta mund të përhapet në një zonë të madhe. Është pothuajse si ajo që ra në këtë fshat në Myanmar. Shikoni shtëpinë fqinje dhe gjithçka po bie pranë njerëzve. Imagjinoni llojet e emocioneve në për të cilat kaluan këta djem, nga frika në mahnitje.